Pas dorheqjes, Radina i drejtohet kushtetuses. Ramush Haradinaj, kryeministri i dorheqjur i Kosovës, i është drejtuar sot gjykatës kushtetuse me një kërkesë për interpretim të aktit të dorheqjes. Sot kam dorëzuar në gjykatën kushtetuse kërkesën për interpretimin e aktit të dorheqjesime nga posti kryeministrit të vendit dhe definimin e kompetencave dhe funksionimit të qeverisë pas këtij akti. Qëllimi i kërkesës është që jo vetëm të kërkohet sqarim për situatën juridike të krijuar pas dorëheqjesime dhe me këtë të shmanget vakumi institucional, por dhe që ky interpretim nga gjykata kushtetuese të sqarojë situatat e ngjashme në të ardhmen, shkruan Haradinaj në Facebook. Sipas tij, dërgimi i kësaj çështje në gjykatën kushtetuese është dëshmi e përgjegjësisë institucionale që qeveria të veprojë brenda kuadrit kushtetues dhe ligjor dhe si pasojë të mos lejojë vakum institucional deri në zgjedhjen e qeverisë së re. Shpresoj se për shkak të urgjencës gjykata do të vendosë shpejt, cili do të jetë ai vendim, unë do ta respektoj. Në të njëjtën kohë, bëjtirje presidentit të Republikës së Kosovës, parlamentit dhe partive politike që të ndërmarrin veprimet e duhura për shpalljen e zgjedhjeve parlamentare.